Dita e vikendit i kanë ngritur në këmp të punësuarit e komunës së Tetovës me në krye drejtuesen e komunës zonjën të Uta Arifi. Që në orët e paradites u organizua aksioni për pastrimin e objektit dhe oborrit të shkollës fillore Liria. Pas përfundimit të këtij aksioni, ku punonjësit e komunës, mësuesit dhe nxënësit si dhe qytetarët e interesuar për të kontribuar në pastrimin e qytetit, vazhduan me aksionin e pastrimit të shkollës fillore Kirili dhe Metodi. Këto aksione zhvillohen me qëllim të ngritjes së vetëdijes qytetare për rëndësinë e ruajtjes së ambientit të pastër dhe të shëndosh jetësor. Prandaj të gjithë qytetarët duhet që të marrin pjesë në këto aksione të cilat synojnë ngritjen e cilësisë së jetës për secilin qytetar të Tetovës. Që ne të vazhdojmë me këtë aktivitet, për arsye se përgjithsisht shumë pjesë publike të komunës janë në një papastërti të thellë, edhe unë mendoj që aktivitetin të gjithëve duhet të jetë në drejtim të pastrimit dhe rregullimit të ambienteve publike. Jam jashtëzakonisht e kënaqur, kjo që shoh shumë krijt të cilët kanë ardhur që të shohin në radhë të parë se kush janë fëmijët e tyre, edhe me durat e tyre ku të pastrojnë bankat e fëmijëve të tyre, mendoj që kjo krijon faktikisht një përkatësi të tonëve dhe një lidhshmëri të tonë me institucionet. Këto janë vendet tona, këto janë objektet tona, këto janë shtëpit tona, edhe ne ato jo vetëm që duhet të mirëmbajmë, po duhet për tyre të bëjmë qendra të kulturës tonë të përgjithshme dhe të dijes tonë të përgjithshme. Prandaj, këto lloj aktivitetesh gjithsesi që do të vazhdojnë me intensitet, nëse jo më të fuqishëm, me këtë intensitet që janë duke ecur. Ndërsa drejtoresha e shkollës fillore Liria, Vjollca Hadri, falenderon komunën e Tetovës për këtë nisme që ka marrë, duke premtuar bashkëpunim më të ngushtë me komunën. Në këtë aktivitet, do të thënë, është një mbështetje nga ana e shkollës, për të cilën kam pasur shumë mirë kuptim edhe nga ana e shtetarëve dhe nxënësve. Gjithashtu i kemi përfshirë edhe prindërit që ato të marrin pjesë në këtë aktivitet edhe të jetë i gjithë mbashëm, se ne për shumë gjëra, për punë pedagogjike, e përfshim këtë frekuencën arsimtar, prind dhe nxënës dhe faktor të tjerë, sikur se që janë institucione tjera shoqërore, sikur që këtë herë që kemi më në thamë pjesëtarë nga komuna e kështu, le të shohim në mënyrë praktike se si do të zbatohet ky trekëndësh. Tashmë qytetarët e komunës së Tetovës do të mësojnë syri që të shohin ndryshime, pra shkolla ku mësojnë fëmijët tan, rrugë dhe lagje të pastra. Në ditën e vijim, kryetaria e komunës së Tetovës Teuta Arifi dhe bashkëpunëtorët e saj do të ndërmarrin aksione nëpër pjesë të ndryshme të qytetit, me të vetmin qëllim që të kemi një ambient më të pastër, ashtu siç ka ije të jetë një qytet i dy universiteteve.